Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Përshëndetje të dashur dëgjues dhe mirëmëngjesi. Ju ftojmë që të fillojmë ditën me lutjen zyrtare të kishës liturgjinë e orëve, gjithsesi tani po lusim lavdet e mëngjesit. Sot është e diel dhe jemi në javën e 4 gjatë vitit A. Psalmet i marrim nga java e 4 e psalterit. O hyj më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdiati të birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Ja, tashmë hija e natës por allohet, agimi i dritës në të kuq flakron. Në çdo përpjekje të gjithë le të lypim të plot pushtetshmin. Që hyj i dhimbshëm për ne, të largoj çdo angështi, të na dhuroj shpëtimin, na dhënë dhe neve nga mëshira e Ati të mbretërisë të qiejve. Këtë na dhuroft hynia e lumnueshme e Atit e Birit dhe barazi e shpirtit shenjtë, lavdia e të cilëve u shtoft në përmbar botën. Amen. Antifona e parë. Falenderoni Zotin sepse e amshuar është dashuria e Tij. Aleluja. Psalmi 118, këngëzimi dhe fitoreje. Lavdërojeni Zotin sepse është i mirë, sepse e amshuar është dashuria e Tij. Le të thotë është Izraeli se ai është i mirë, e amshuar është dashuria e Tij. Le të thotë tani shtëpia e Aronit, e amshuar është dashuria e Tij. Le të thonë tani ata që druajnë Zotin, e amshuar është dashuria e Tij. Në vështirësi e thira në ndihmë Zotin. Zoti më dëgjoj edhe më shpëtoi. Zoti është me mua, zdruaj se çka më bën njeriu. Me mua është Zoti ndihmëtari im, për asgjë i bëj armiqtë e mi. Më mirë është të strehohesh te Zoti se të kesh besim në njerëz. Më mirë është të strehohesh te Zoti se të kesh besim në princa. Më rrethuan të gjithë paganët, i shfarosa me fuqi të emrit të Zotit. Rreth e përqark më rrethuan, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më rrethuan por si bletët, por si zjarr që merr flak ndër fera, por i shfarosa në fuqi të emrit të Zotit. Më shtyn, më dhanë shtytje për të më rrëzuar, por Zoti që ndihma ime. Fuqia ime e lavdia ime është Zoti, ai është shpëtimtari im. Ja brit më gëzimi e ngadhnimi në tendat e të drejtëve. E djathta e Zotit u madhërua, e djathta e Zotit më lartësoi, e djathta e Zotit u madhërua. S'do të vdes, të jetoj tua, do t'i kumtoj veprat e Zotit, me ndëshkim të rënd Zoti më ndëshkoj, por nuk më lëshoj në duar të vdekjes. Mi hapni dyert e drejtësisë, dua të hyj e t'i thur lavde Zotit. Ja, këtu është dera e Zotit, nëpër të do të hyjnë të drejtët. Do të falenderoj sepse më ke vështruar dhe u bëre shpëtimtari im. Guri që e qitën jashtë përdorimit ndërtuesit, erdhi e u bë guri i këndit. Zoti e bëri këtë gjë sa mrekulli për sytë tanë. Kjo është dita që na e dhuroi Zoti, të galdojmë e të gëzojmë në të. Ma jep o Zot shpëtimin tënd, deh o Zot i jep të mbarën. Bekuar qoftë ai që vjen në emër të Zotit, po ju bekojmë nga shtëpia e Zotit. Hyer Zot, ai na ndriçoi, rendituni të gëzuar në rreshtin kremtor, me rrema në dorë deri në ballë të lterit. Ti je hyje im, ty të falenderoj. Ti je hyje im, unë të madhëroj. Lavdërojeni Zotin sepse është i mirë, sepse e amshuar është dashuria e Tij. Lavdia Atit e Birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Falenderoni Zotin, sepse e amshuar është dashuria e Tij. Aleluja. Antifona e dytë. Aleluja, veprat e Zotit, bekojeni Zotin. Aleluja. Kënga nga libri Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin.
I bekuar je o Zot hyji I etërve tanë. I lavdishëm e tezve I madhërueshëm në shekuj. I bekuar emri I shenjtë I lavdisate. Tezve I lavdishëm e tezve I madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në tempullin e lavdisate të shenjtë. Tezve I lavdishëm e tezve I madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në fronin e mbretërisate. Tezve I lavdishëm e tezve I madhërueshëm në shekuj. I bekuar je ti që shqyrton humnerat e që rrim mbi kerubin. I lavdishëm e tezve I madhërueshëm në shekuj. I bekuar je në kupën qiellore. I lavdishëm e I madhërueshëm në shekuj. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit, Zotin. Lavdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Veprat e Zotit, bekojeni Zotin. Aleluja. Antifona e tretë. Çdo gjallës le ta lëvdoj Zotin. Aleluja. Psalmi 150. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Lavdërojeni hyjen në shetrorin e tij, madhërojeni në hapësirën e kupës qiellore, lavdërojeni për veprat e madhërueshme të tij, lavdërojeni për madhrinë e madhe të tij. Lavdërojeni me zë të boris, lavdërojeni me harpë me citar, lavdërojeni me tupane valle, lavdërojeni me korda e me fyej. Lavdërojeni me cimbale tingëlluese, lavdërojeni me cimbale brohorie, gjithçka që merr frym le ta lavdëroj Zotin. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Çdo gjallës le ta lëvdoj Zotin. Aleluja. Lexim I shkurtër nga letra e dytë e Timoteut, kapitulli I 2. Kujtoje Jezu Krishtin të ngjallur nga të vdekurit, nga trungu I Davidit, sipas Ungjillit që unë predikoj. E vërtetë është kjo fjalë, nëse ne vdiqem bashkë me të dhe do të jetojmë. Nëse durojmë në qëndresë, bashkë me të do të mbretërojmë. Nëse I bie mohit, edhe ai do të na bjerë mohit. Nëse ne nuk jemi besnik, ai mbetet besnik, sepse ai kurrësi nuk mund ta mohojë vetveten. Përgjigja e shkurtër. Të falenderojmë o Zot dhe e thërasim emrin tënd. Të falenderojmë o Zot dhe e thërasim emrin tënd. I shpallim mrekullitë tua. Dhe e thërasim emrin tënd. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Të falenderojmë o Zot dhe e thërasim emrin tënd. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Lum ata që janë të pastër në zemër, sepse do ta shohin hyjin. Kënga Zakari sipas Lukës ungjilltar kapitulli par, Mesia dhe paralajmëruesi I tij. Qoftë bekuar Zoti hyji I Izraelit. Që pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet. Sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tan, dhe prej dorës të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimit që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do të na e bëj të mundshme të shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet I të Tetë-lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur rrugët, për ta vënë në dijeni popullin e tij, se hyji do ta shëlboj duke ia falur mëkatet e tija, në sajet të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lum ata që janë të pastër në zemër, sepse do ta shohin hyjin. Lutjet e besimtarve.
Me zemra të gëzueshme t'i shpallim lavdi Zotit të fuqishëm dhe të mirë, se ai na do dhe e di se çfarë na duhet. Lutjen tonë t'ia drejtojmë me fjalët: Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Bekuar qofsh o Zoti gjithëpushtetshëm, mbreti i gjithësisë, se ti nuk na ke përbuzur, as nuk na ke larguar për shkak të mëkateve tona. Por na thret që ty të njohim, ty të duam dhe ty të shërbejmë. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Ti je o Zot i mëshirshëm dhe na ofron dorën tënde të mëshirshme. Bëj që të shkojmë pas teje dhe kur të mos shmangemi nga rruga e jetës. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Sot e lavdërojmë ringjalljen e birit tënd të dashur. Bëj që këtë ditë ta jetojmë në gëzim shpirtëror. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Jep na o Zot shpirtin e lutjes dhe të falënderimit, që në gjithçka të falenderojmë. Ty o Zot të lavdërojmë, në ty shpresojmë. Ati ynë që je në qiell, u shetroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorit tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Bëj po të lutemi o Zot hyji ynë, të adhurojmë ty me gjithë shpirt dhe t'i duam të gjithë njerëzit me dashurinë e Krishtit, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton në mbretëron në bashkim me shpirtin shenjt hyj, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyin.